Ka shkuar në 90 numri pacienteve që janë drejtuar spitalit të Bulqizës me shenja helmimi. Ende nuk ka një arsye konkrete se çfarë mund ta ketë shkaktuar helmimin, pasi pacientët e dyshuar të helmuar nuk kanë qenë të gjithë të një lagjeje apo fshati për të shpëndar në bashkinë e Bulqizës. Prefekti Qarku Dibër, Nexhmedin Shehu, u ka bërë thirrje banorëve mos të përdorin ujin e pishëm deri në përgjigje të analizave, pasi dyshohet që mund të jetë uji i pishëm shkaku helmimit. Një tjetër arsye mendohen edhe virozat, por përgjigja do të bëhet e mundur pas përfundimit të analizave. Qytetarët janë paraqitur në spital me temperaturë dhe të vjella dhe janë kryesisht të moshës 30 deri 40 vjeç, por mes tyre ka patur edhe fëmijë. Kjo është një ngjarje e përsëritur në bashkinë e Bulqizës, pasi e njëjta situatë ndodhi edhe vitin e kaluar ku më shumë se 60 familjar u paraqitën të helmuar në qendrën shëndetësore të Gjoricës, pas ndërhyrjes në rrjetin e ujit të pishëm të fshatit. Edhe vitet e shkuara janë shënuar në regjistrat e spitalit pacientë të helmuar për shkak të ujit të pishëm. Policia njofton se ka ngritur grupin hetimor për të zbardhur rrethanat e për të përcaktuar shkakun e helmimit.